Do të lidhemi në këto momente, shikues të nderuar, me zhvillimet më të fundit që ndodhin pikërisht në ambientet e aeroportit ndërkombëtar të Rinasit. Ka mbritur avioni i linjës Turkish Airlines, në cilin me shumë gjas ndodhet Izet Haxhia, i cili në këto momente ka prekur tokën shqiptare. Kam në linjë të drejt për drejt kolegun Klajdi Bolli, i cili na informoi më gjerësisht. Klajdi, përshëndes. Përshëndetje Arbi, atëre pikrisht në orën 20:07 minuta ka zbritur avioni i linjës Turkish Airlines, ku ka qenë zoti Izet Haxhia, i cili sapo ka prekur tokën shqiptare, le të themi pas 20 vitesh pas vrasjes së Izem Hajdarit dhe mbi një dekadë në Turqi, ku ka jetuar dhe ka shmangur ekstradimin për në Shqipëri. Avioni tashmë ka lëvizur dhe zoti Haxhia ka zbritur paktën nga pamjet që shikojmë në këto momente, siç shikohet dhe nga planet e fokusuar nga operatori Ervin Daja. Pritet që forcat e policisë së burgjeve dhe oficeri i policisë së Interpolit të Tiranës të kryen procedurat dhe zoti Haxhia më pas të transportohet drejt burgut 313, ku është përcaktuar që do të qëndrojë. Në këto momente Arbi, siç shikohet edhe në pistën e Rinasit, ka lëvizje të shumta, makina të shumta të forcave të policisë dhe të stafit të aeroportit të Rinasit, të cilët po merren me zbritjen e zotit Haxhia dhe kryerjen e procedurave. Nga informacionet kemi mësuar që zoti Haxhia do të dalë pikërisht nga kjo port, që është pranë nesh, për të transportuar pastaj drejt Tiranës. Klajt, duhet të të pyes, ka një vëmendje të shtuar të mediave dhe të kolegëve gazetarë, natyrisht është një ngjarje që ka shumë mister brenda, kjo ndezur edhe nga pyetje pa përgjigje shpeshherë apo edhe përgjigje të cilat kanë qenë ambige. Duhet të të pyes, ka familjarë të zotit Haxhia në aeroport të cilët dëshirojnë të takojnë në këto momente, apo nuk e di, më përshkruaj pak situatën, si ndodhet, çfarë po ngjet vërtet aty? Atëherë Arbi, përveç forcave të policisë, nuk ka asnjë prani të familjarëve të zotit Haxhia, të paktën në ambientet e aeroportit të Rinasit. Ndoshta familjarët mund të jenë duke pritur në burgun 300, në ambienteve të burgut 313. Duhet tekstuar Arbi se Izet Haxhia është dënuar me 25 vite burg për vrasjen e ish deputetit të Partisë Demokratike zotit Izem Hajdari, vrasje ndodhur më 12 shtator të 1998-s. Ai është akuzuar për vrasjen bashkëpunim jo i vetëm, po së bashku me vllajën e tij Ismet Haxhin, me Jaumul Osmanin, ish shef i krimeve të komisariatit të Tropojës, i cili është dënuar me burgim të përjetshëm, dhe me Fatmir Haklaj, që tashmë nuk jeton. Duhet theksuar që vendimi për ekstradimin e zotit Haxhia është dhënë nga gjykata e lartë e shtetit të Turqisë më shkurt të 2018-s, ndërkohë që rreth 2 javë më parë Izet Haxhia është vetë dorëzuar në policinë e Ankaras për t'u ekstraduar në Shqipëri. Ai gjatë gjithë kësaj kohe, siç e thashë më parë, por rreth më shumë se një dekadë ka qëndruar në Turqi dhe ka pretenduar se ka prove dhe fakte që implikojnë ish kryeministrin e vendit dhe presidentin e Republikës zotin Sali Berisha. Klajdi, pa dashur që të ndërpres linjen tënde të raportimit dhe të logjikës, duhet komentoj edhe pamjet e drejt për drejta, natyrisht edhe mund të ndihmoni dhe ju që ndodheni prezent. Shikojmë forca të policisë, natyrisht dhe forcat e sigurisë të aeroportit që shoqërojnë le të themi të gjithë procedurën për zbritjen e pasagjerëve. Një pasagjer prej tyre është VIP, konsiderohet VIP për nga vetë fjala e rëndësisë që mbart të gjithë historia dhe natyrisht mund të themi edhe saga e kësaj historie mbi 25 vjet. Bëhet fjalë për një ngjarje që natyrisht ka shumë të thëna dhe shumë pa thëna. Çfarë po ndodh Klajdi në këto momente? Arbi, siç e thotë ju këtu në pistën e aeroportit të Rinasit, siç e thashë më parë, ka lëvizje të shumta. Zoti Haxhia tashmë duhet të jetë marrë nga forcat e policisë, duhet të jetë duke kryer procedurat e para nga oficeri i Interpolit i policisë së Tiranës për t'u dorëzuar më pas grupit të gatshëm të policisë së burgjeve që do të merren pastaj me transportimin e tij nga aeroporti i Rinasit drejt burgut 313, siç e thash. Lëvizjet tu janë të shumta, megjithëse nga largësia shikojmë lëvizje të shumta, jo shumë e qartë pamja për shkak edhe të errësirës në këto momente, po lëvizjet vazhdojnë sepse natyrisht profesioni juaj është ta krini të gjithë një për një të gjithë pasagjerët që zbresin nga avioni, po për shkak të raportimit, mbase vëmendja jote është në këtë pjesë të raportimit dhe jo aty. Të ftoj njëkohësisht dhe të komentosh pamjet. Tashmë nëse e pat në një moment një furgon i forcave të policisë kaloi para avionit të Turkish Airlines, ndoshta për të marrë zotin Haxhia, paktën atë fiksova nga një moment, nuk e di nëse e keni parë dhe ju nga pamjet që janë të drejt për drejta në këto moment. Dhe siç e thashë më parë, zoti Haxhia pritet dalin nga kjo port që është
pra nesh, të paktën kështu na kanë informuar burime nga aeroport, nga policia e Rinasit, dhe duhet presim kryerjen e procedurave, varet sa kohë mund zgjasin ato për të marrë më pas transportimin e tij drejt Tiranës. Klat, kemi pasur deklaratat më hershme të zotit Haxhia që natyrisht edhe gjasat janë që ai të kërkojë rihapjen e hetimit për vrasjen e të nderit Azem Hajdari. Në gjykimin tënd dhe si gazetari kronikës duhet të pyes perspektivën tënde personale. Kjo ngjarje natyrisht do të ketë një rrjedh pas këtij momenti, pas britjes në tokën shqiptare të zotit Haxhia. Patjetër Arbi, duhet theksuar se vendimi i gjykatës së lartë dhe konfirmimi për ekstradimin e zotit Haxhia nga autoritetet turke ka ardhur pas një garancie të dhënë nga Ministria e Drejtësisë që do të garantojë hapjen e çështjes së vrasjes së deputetit të Partisë Demokratike zotit Azem Hajdari. Kjo garanci ka bindur autoritetet turke për të ekstraduar zotin Haxhia. Ai në asnjë moment nuk ka pranuar akuzat që ka qenë bashkëpunëtor në vrasje, paktën nga akuzat e para është se ai ka qenë personi që ka nxjerrë zotin Azem Hajdari nga selia e Partisë Demokratike me anë të një telefonate për të takuar më pas me Jaumul Osmanin dhe Fatmir Haklajn, akuzë e cila nuk është pranuar asnjë moment nga zoti Haxhia. Ai pretendon se ka prova që njeriu që e ka nxjerrë zotin Azem Hajdari nga selia e Partisë Demokratike është dikush tjetër, pa përmendur emra, dhe në çdo moment gjatë gjithë kësaj kohe ai ka hedhur akuza dhe insinuata të ndryshme për ish kryeministrin e vendit zotin Sali Berisha si njeriu që është përfshirë në këtë ngjarje dhe si njeriu që nxorri Azem Hajdari nga selia e Partisë Demokratike. Tashmë mbetet që mund themi që le të themi këto pretendime zoti. Kladi, po mund ta vazhdosh argumentin? Po, domethënë ideja është që tashmë zoti Haxhia duhet këto prova, këto argumente dhe këto pretendime që ka duhet i paraqes para gjykatës në çështjen që pritet që të rihapet, paktën nga çfarë është garantuar nga pala shqiptare. Dhe nëse këto prova do të vërtetojnë pretendimet e tij, atëherë do të presim fundin e procesit. Pra do të kemi një trazim të ujrave të dialektikës së politikës shqiptare. Kjo mbërritje e zotit Izet Haxhia në Shqipëri do të trazojë edhe politikën shqiptare më shumë se ç'është trazuar. Të po më thua. Për aq kohë sa e ka trazuar për kaq vite me deklarata nga Turqia, besoj që nëse çështja do të rihapet, do ta trazojë akoma më shumë, duke qenë se le të themi jemi në një periudhë të trazuar për shkak të reformës në drejtësi dhe kërkesave të vazhdueshme të ndërkombëtarëve për arrestimin atyre që ata i quajnë peshqit e mëdhej. Dhe në këtë mënyrë besoj si themi situata politike në Shqipëri është disi e trazuar. Ekstradimi i zotit Haxhia besoj që do ta ndezë edhe më shumë gjithmonë nëse çështja do të rihapet. Po, Klaj, të lutem. Çështja rihapet dhe ato pretendimet e zotit Haxhia vërtetohen, ndoshta edhe i dënuari tjetër me burgim të përjetshëm Jaumul Osmani, i cili edhe ai nuk e ka pranuar në asnjë moment fajsin, mund përfitojë nga këto procedurat ligjore, të kuptoj drejt. Klaj, të lutem përfiton nga rasti i afërsisë tënde me, le të themi, pistën e avionit, por edhe me vetë procedurën që po ndiqet atje për të komentuar më shumë detaje, të cilat unë nuk mund t'i shquaj nga tryeza e lajmeve. Atëherë Arbi, tani për momentin shohim lëvizje të makinave të ndryshme, siç e thash, në pistën e aeroportit të Rinasit, një furgon policie që kaloi pak minuta më parë, ndërkohë tani shoh vetëm një furgon që me shumë mundësi do të jetë për të transportuar pasagjerët e tjerë që udhëtuan me linjën e Turkish Airlines nga Stambolli në Tiranë. Dhe ja Arbi, në këtë moment po vinë makinat e forcave të policisë së burgjeve me zotin Haxhia. Po del nga porta ku ne jemi përballë. Nuk e di nëse e shikoni. Janë dy makina të policisë së burgjeve dhe një furgon i policisë së shtetit që udhëheq Çka do thotë që është marrë zoti Haxhia në këtë moment, e ka zbritur le të themi me një procedurë. Tashmë zoti Haxhia po transportohet, tashmë zoti Haxhia po transportohet drejt burgut 313, atje ku do të qëndroj deri në momentin që të jepet një vendim tjetër nëse çështja do të rihapet.
Duhet të konfirmojmë lajmin pavarësisht se ne pa pak çaste më parë zhvendosjen e automjeteve të policisë që me gjas ndodhet brenda tyre dhe zoti Haxhia për ta transportuar, por të lutem Klajdi verifikoje këtë informacion për të qenë sa më të saktë me shikuesit. Zoti Haxhia është dërguar drejt ambienteve të komisariatit të Rinasit për të kryer procedurat e para. Po, shikojmë dhe kolegët që vrapojnë drejt komisariatit të Rinasit. Të shoqërojmë Klajdi ndërkohë që edhe je duke u zhvendosur në këmbë. Po, do ta ndërpresim për pak minuta lidhjen, të paktën sa transferohemi deri përpara ambienteve të komisariatit të Rinasit. Të falenderoj Klajdi, unë do të ndjek minutë pas minute, çast pas çasti për të vërtetuar natyrisht dhe për të marrë informacionet sa më të sakta dhe të minutës së fundit në lidhje me ngjarjen e ditës, mund të themi kështu, për një ngjarje që ka një sag mbi 25 vjeçare për vrasjen e ish deputetit të Partisë Demokratike zoti Azem Hajdari, i akuzuar i kryesor dhe i dënuar për këtë ngjarje. Izet Haxhia është ekstraduar sot në vendin ton, vetëm pak çaste më parë. Ora është 20:24 minuta. Kam pritur në Tiranë në orën 20:10 diçka e tillë dhe është duke ndjekur të gjithë procedurat e duhura në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza. Këto kanë qenë, shikues nderuar, informacionet më të fundit deri në këtë moment. Ka qenë kolegu Klajdi Boldi, i cili ka raportuar drejt për drejt nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit për të pasur mundësi për të dhënë informacionet e minutës së fundit. Ndërkohë, shikoj që shoqëria Regjena në shoqëron me pamjet që vinë pikërisht nga ambientet e jashtme. Ndodhemi edhe në komisariatin e policisë së Rinasit. Nëse ka një moment të shtuar të forcave të policisë nisur edhe nga ndjeshmëria e rastit. Pra jemi drejt për drejt, shikues të nderuar, duke ndjekur procedurën e dorëzimit pranë autoriteteve shqiptare të Izet Haxhis, i cili është ekstraduar nga Turqia pas një vendimi të gjykatës së lartë turke, e cila i hapi kështu rrugën ekstradimit të tij në vendin tonë. Kujtojmë se Izet Haxhia më herët është shprehur se nuk ka besim tek drejtësia shqiptare, por është shprehur që ka shumë informacione në lidhje me dosjen e vrasjes së ish deputetit Azem Hajdari. Këshëria e mediave, por jo vetëm e publikut shqiptar dhe e politikës në tërësi, pritet të trazohet pas mbritjes së tij në vendin tonë. Ndërkohë, shikojmë dhe me titra, Ministria e Drejtësisë ka garantuar rihapjen e dosjes për Izet Haxhin. Ky është një zhvillim i cili natyrisht merr një tjetër vektor sa i përket pritshmërisë së publikut, të vetë zotit Haxhia, por edhe aktorëve dhe faktorëve të përfshirë në ngjarjen e vrasjes të ndjerit Azem Hajdari vite më parë. Kujtojmë se Izet Haxhia është deklaruar fajtor për këtë vepër penale, si përfshirë në vrasjen në fjalë, edhe për këtë është dënuar me një dënim maksimal sipas ligjit të kohës për 25 vite burg. Ndërkohë, personazhe të tjera janë sërish të shpallur fajtor dhe kanë marrë dënimin e tyre përkatës për ta vuajtur atë dënim pranë drejtësisë shqiptare në burgjet dhe në vendimet penale dhënë për ngjarjen konkrete. Vijojmë të kemi plane të drejtë për drejta nga ambientet e jashtme të policisë së Rinasit, ambiente të cilat janë të përforcuara nga forcat shumëta të policisë. Atë ndodhet kolegu Klajdi Boldi, i cili natyrisht është duke verifikuar dhe duke saksuar të gjithë informacionet që përcollëm vetëm pak çaste më parë që nga mbritja e avionit të linjës Turkish Airlines nga Turqia. Informacionet më të fundit të shikues nderuar bëjnë fjalë që zoti Haxhia do të përcillet në burgun 313 në masa trepta sigurie e natyrisht nga oficerë të policisë të burgjeve. Është një procedurë standarde. Dosja, le themi, VIP e politikës dhe jo vetëm, e vrasjes të ndjerit Azem Hajdari, duket se do të marrë një trajt tjetër, një vektor
zhvillime të reja. Shikoj kolegun Klajdi Bolli, i cili me sa duket është gati të raportojë. Në momentin që regjia do të ketë mundur dhe disponibël lidhjen, unë do ta ftoj sërish Klajdin për të bërë një tjetër përmbledhje të zhvillimeve deri në këto momente. Klajdi, të përshëndes. Atëherë Arbi, tashmë jemi para ambienteve të komisariatit të policisë së Rinasit, ku po kryen procedurat e para për ekstradimin e Izet Haxhis. Besoj një oficer i policisë së Tiranës së Interpolit dhe më pas ai do t'i dorëzohet oficerëve të policisë së burgjeve. Duhet thënë që zoti Haxhia është sjell nga Turqia në Tiranë në shoqërimin e 2 oficerëve të policisë turke, ndërkohë që tani është në komisariatin e Rinasit. Duhet theksuar se tu ka një le të themi një prani të shtuar të forcave të rendit, forcat të ndërhyrjes shpestë, forcat të policisë së Rinasit, të policisë së burgjeve. Klajdi, duhet të ndërpres për të bërë mbase një pyetje që mund të duket dhe shumë pa vend, por duhet ta bëj për të qenë shumë i sigurt. Ke patur kontakt, le të themi, viziv me zotin Haxhia në momentin e hyrjes apo të daljes nga një ambient në tjetrin? Pra ta saktësojmë këtë pjesë. Arbi, kemi parë vetëm furgonat e policisë së burgjeve që kanë lëvizur nga pista e aeroportit të Rinasit drejt komisariatit, pasi ishte pamundur që të identifikojë fytyra e zotit Haxhiaj për shkak se furgonat e policisë janë me xhama të zgjidhura, ishte pamundur të identifikohet apo paktën të shikohet në pamje të parë zoti Haxhia. Dhe nuk mund të them që e kam parë. Ndërkohë do të theksuar, siç e thash Arbi, që një prani e madhe e forcave të policisë. Duhet me edhe informacion. Kolegja Dorena Bezat shpeshherë në raste të tilla është shprehur që praktika ka qenë që shtetas në fjalë për raste të ngjashme zbrisnin nga avioni të fundit, ndërkohë ka ndodhur krejt e kundërta, zoti Haxhia është zbritur me një urgjencë maksimale për të vijuar procedurat në mënyrë të përshpejtuar. Nuk e di nëse ke vënë re edhe ti këtë pjesë. Patjetër, besoj edhe që rasti i zotit Haxhia është një rast i veçantë ndryshe nga gjithë rastet e tjera. Ndoshta kjo procedurë ndiqet për personat që kanë kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian, ndërkohë që rasti i zotit Haxhia është një rast i veçantë, siç e thash, me një specifik të caktuar dhe me ndjeshmëri të madhe për shkak të përfshirjes së shumë personave në jetën publike politike shqiptare. Duhet thënë se ai ka pasur një konflikt verbal të vazhdueshëm në distancë me ish-kryeministrin e vendit Sali Berisha, kështu që zoti Haxhia nuk është një person si tjerë, duhet themi. Megjithëse i dënuar me 25 vite burg në Shqipëri dhe i kërkuar prej vitesh nga Shqipëria për të ekstraduar, ai ka një status të veçantë si një person i veçantë, ndoshta edhe si person që mund të ketë dieni për disa gjëra që mund të rihapin çështjen, duke qenë se pretendohet që çështja do të rihapet. Ju kuptova qartë. Klajt, pra ju po raportoni në këto momente nga komisariati i policisë drejtorisë vendore të Rinasit. Çfarë më komenton nga prania e gjithë njerëzve dhe gjithë situatës aty? Për çfarë bëhet fjalë? Si është situata? Është e qetë? Është me një mbipopullim, të themi, efektivësh apo? Atëherë, siç e thash, familjarë apo të afër miq apo shok të zotit Haxhia nuk janë para ambienteve të komisariatit të Rinasit, ka vetëm prani të forcave të policisë, janë forcat speciale, forcat policisë së burgjeve dhe ato të Rinasit dhe drejtuesit e komisariatit të Rinasit, shefi krimeve dhe shefi komisariatit. Çdo gjë është nën kontroll, pjesa para komisariatit është nën vëzhgimi dhe nën kontrollin e uniformave blu, për të shmangur ndoshta çdo të papritur dhe për të siguruar jetën dhe transportin e sigurt të zotit Haxhia drejt Tiranës në ambientet e burgut të 313. Në këto momente në para oborrit të komisariatit nuk është se po shohim ndonjë lëvizje, deri në momentin që të përfundojmë procedurat dhe më pas zoti Haxhia t'i dorëzohet autoritetet shqiptare dhe ato më pas merren me transportimin dhe sigurimin e jetës së tij dhe dërgimin drejt ambienteve të burgut. Pyetja që më vjen natyrshëm në këto momente është dhe sa kohë duhet që të përfundojë gjithë procedura. Besoj për pak minuta, më paktën nga se kemi pyetur, procedura mund zgjat rreth 15-20 minuta dhe më pas zoti Haxhia do të transportohet, do të merret nga forcat e policisë së burgjeve dhe do të transportohet, paktën nga informacione, nga burime nga komisariat e Rinasit shumë na kanë thënë për kaq minuta, ndoshta procedura mund zgjat edhe më shumë minuta, asgjë nuk është e sigurt, duke qenë që janë procedura ligjore dhe mund të ketë dhe gjërat pa parashikuara. Deri në momentin që zoti Haxhia do dalë, atëherë do të shohim kohën që do t'i duhet për të kryer këtë procedura.
Kleti duhet të të pyes gjatë momentit që ke përshkruar rrugën automobilistike nga televizioni për në aeroportin e Rinasit, ka patur prani të shtuar të forcave policore në aksin më kryesor, le të themi, në skajet më kryesore të këtij segmenti rrugor. Atëherë Arbi, nga kthesa e Kashari deri në aeroportin e Rinasit kam vënë re një prani të forcave të policisë, qoftë policisë rrugore, qoftë edhe punonjës të policisë së rendit, kanë qenë të pranishëm thuajse në gjithë aksin nga Kashari deri në Rinas, ndërkohë që në momentet e para se avioni i Turkish Airlines me zotin Haxhia të zbrisë në aeroportin e Rinasit, para mbjetëve komisariatit ka qenë një prezencë normale e forcave të policisë, ndërkohë në këto momente kemi një prezencë të shtuar rreth ambienteve të komisariatit dhe për të siguruar, le të themi, situatën, ndoshta. Kleti duhet të të pyes, nuk e di nëse ke vënë re ndonjë personazh apo le të themi avokatin kryesor të zotit Haxhia në këto ambiente ku ju jeni duke raportuar. E keni vënë re avokatin e tij? Gjatë momentit që zoti Haxhia doli nga pista e aeroportit të Rinasit drejt komisariatit të Rinas Harbi, ishte një numër i madh persona që po vinin me makinat e forcave të policisë. Besoj se aty duhet të ketë qenë dhe avokati i zotit Haxhia, pasi dhe procedurat e ekstradimit nuk mund të kryen pa praninë e avokatit të tij. Po dhe tashmë do të jenë në ambientet e komisariatit për kryer procedura përfundimtare. Nuk është se e kemi arritur ta shikojmë për shkak edhe të shpejtësisë së lëvizjes së mjeteve që transportonin zotin Haxhia, ndoshta edhe për të shmangur objektivit të kamerave. Ndoshta zoti Haxhia nuk do që të Kleti, kam dhe pyetjen e fundit mbas se fitojmë dhe kohë përpara se të mbyllim, do të pyes siguria e natyrisht gjithë përshkrimi që do të bëhet ngjarjes duke dërguar zotin Haxhia në burgun 313, pra institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale 313, i cili konsiderohet si një burg i sigurisë së lartë. A ka lidhje pikërisht me vetë ngjarjen apo me masën e dënimit që i është dhënë këtij shtetasi? Besoj Arbi ka lidhje si me masën e dënimit, si me ngjarjen, po ashtu do të themi ka lidhje edhe me vetë zotin Haxhia. Siç e thash edhe më parë, duke u nisur edhe nga procedura për zbritjen e tij nga avioni, zoti Haxhia e zbriti në fillim, ndryshe nga gjithë rastet e tjera. Ai është një person, le të themi, me një specifik të veçantë, për shkak të konflikte, për shkak të çështjes, për shkak të ndjeshmërisë së çështjes. Vrasja e zotit Azem Hajdari më 12 shtator të 1998 ka krijuar trazira të mëdha në Shqipëri deri në një grush shteti, kështu që besoj që çështja e zotit Azem Hajdari, e zotit Haxhia dhe gjithë të përfshirë në këtë çështje ka ndjeshmëri akoma sot edhe pas 20 vitesh në vitin 2018. Është një çështje që gjatë gjithë këtyre viteve ka hasur debat me akuza dhe kundër akuza ndërmjet personave të akuzuar dhe ish kryeministit dhe presidentit të vendit zotit Sali Berisha. Zoti Sali Berisha asnjëherë nuk ka pranuar akuzat e zotit Haxhia, madje ka quajtur atë një kriminal të dënuar, ndërkohë E qartë, Kleti, të falenderoj Kleti për këtë lidhje. Natyrisht do kemi lidhje të tjera në momentin që do të kemi zhvillime të përditësuar. Edhe një herë faleminderit. Zonja dhe zotrin, do të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.